shumë përshëndetje dhe mirë mbrëma miqtë mi të ekranit. Mirë se vini edhe në edicionin më të ri të emisionit Pastel, duke shpresuar se sot keni kaluar një ditë bukur, keni mbaruar punën tuaj, angazhimet dhe çdo obligim tjetër të cilën e keni pasur sot. Dhe tani është koha që këtë pasdite ta kaloni me ne, meqense 60 minuta të ardhshme ju sillim një përmbajtje shumë interesante. Ju prezantojmë dy pjesë të emisionit ton si çdo herë. Në pjesën e parë kemi vendosur që të flasim për modën, për të bukurën, për konkurse bukurie. Do të flasim me dy vajza treja shumë të bukura, të talentuara, të cilat kanë marrë pjesë në shumë konkurse bukurie dhe nga të gjitha ato janë kthyer të vlerësuara maksimalisht. Janë nga Tetova dhe sot kanë udhëtuar enkas vetëm për të marrë pjesë në emisionin Pastel për të na treguar eksperiencat e tyre të veçanta, të cilat i kanë përjetuar si në Shqipëri, në Turqi e kështu me radhë, të shoqëruara së bashku me nënën e tyre. Do flasim me ata në pjesën e parë, ndërsa në pjesën e dytë ju prezantojmë një kronikë të përgatitur nga provat intensive dhe gjenerale nga ansambli shtetëror, të cilët do vijojnë koncertet e tyre, më saktësisht do të jetë një turne koncertesh gati në të gjitha qytetet e Maqedonisë së Veriut. Mirë, po pjesën e dytë do të keni rastin që ta ndiqni pak më vonë, meqense tani vijojmë bisedën me të ftuarat tona, të cilat do të na flasin për modelizëm më saktësisht. Me ne në studio janë zonja Lumturia Aliu, nëna e cila ka ardhur që t'i shoqërojë edhe dy vajzat e tyre, Ardiana Aliu dhe Arita Aliu, të cilat e kanë zbukuruar sot studion ton me shumë vlerësime, të cilat janë kthyer nga konkurse, diploma, kurora bukurie e kështu me radhë. Për të gjitha këto do të na flisni. Mirë se erdhët në studion e emisionit Pastel, është kënaqësi që jeni sot me neve. Atëherë, për gjithë shikuesit të cilët tashmë e pyesin veten, duan t'ju njohin pak më tepër. Ardiana, mund të na prezantohesh shkurtimisht, moshën tënde, në cilën shkollë vjen e kështu me radhë? Mirëmbrëma, unë mësoj në shkollën e muzikës në Tetovë. Jam 18 vjeçë. Merrem edhe me vallëzim, edhe me muzikë, edhe me modelizëm. Po, Arita? Unë jam në klasë 8 në shkollën Kirili dhe Metodi, merrem edhe unë me vallëzim dhe me motë. Ashtu. O zonja Lumturia, dhe për juve një mirësardhje veçantë, meqense keni udhëtuar nga Tetova dhe ju falenderoj shumë që ndatë kohë jeni pjesë e emisionit tonë. Më thuaj, si është për një nën që fëmiu i tyre të jetë kaq i vlerësuar dhe sigurisht të ndjek pasionet e tyre? Faleminderit. Po, gjithmonë prindrit kanë atë dëshirën e tij që fëmijët arrijnë deri diku, deri sa më lart të shohin, sa më lart me rezultatet. Po pikë së pari tek fëmijët, për një prind tek fëmijët pret edhe shkollën edhe sukseset në shkollë. Për mua ka qenë shumë një eksperiencë shumë e bukur që kam kaluar me vajzat në çdo vend që kemi shëtit ose që kemi marrë këto vlerësime. Shumë emocionuese ishte. Po, edhe unë ju përgëzoj që jeni një nën mbështetëse, që i mbështet në çdo dëshirë dhe çdo ëndër të, sidomos të vajzave në vendin tonë, meqense shumë shpesh dinë edhe nënat kaq mbështetëse të jenë në një farë mënyrë edhe të paragjykuara. A e keni ndjerë ju ndoshta në momente të caktuara një paragjykim nga rreti? Ja, ja, ja. Unë për veten time me fëmijët jam, me vajzat e mia jam si shoqe. Edhe nuk shikoj se për shembull do kese në ja, në rrethin ku banojmë ose në rrethin në vendin ku jetojmë, se ka sigurisht që mund të flasë dikush, po vetëm një gjatë që mund të them që vetëm të shohim një hap më përpara, jo të kthehemi mbrapa. E kjo është shumë e rëndësishme. Kjo është se që të ecim sipas mentalitetit, nuk mund të ecim asnjëherë. Që të arrijnë fëmijë deri diku, të shprehin atë dëshirën e tyre deri diku, të jenë të kënaqur me jetën e tyre. Se i kanë të gjitha kushtet, janë rriten me ato kushte që ne ua mundësojmë. Edhe këta të jenë të lumtur. Për familjen gjithmonë e bën më të mirën, nuk ka dyshim atje. Edhe këta të jenë të lumtur që të vazhdojnë më tej. Patjetër. Ardiana, mund të më flasësh pak më tepër për momentin kur e ke kuptuar që ke një pasion të veçantë për modelizmin, meqense ti tashmë je në vitin e fundit të shkollës së mesme të muzikës, pra një artiste, meqense lidhen mjaft të ngushtë modelizmi, muzika, stili, meqense ti ke dëshirë të bësh edhe stiliste, për këtë do na flasësh pak më vonë, por momentin e parë që e ke kuptuar se ke një pasion të veçantë për modelizmin. Në fakt, që në moshën më të vogël, që fëmijë kam pasur dëshirë më të madhe të jem stiliste. Dhe normal kjo lidhet me modën, po në moshën 15 vjeçare u futa në këtë drejtim, fillova që të merrem me këtë pasion dhe ka 3 vite që merrem. Po, edhe sot po dukesh shumë bukur, më thuaj për stilin, sot je kujdesur e tëra vet? Po.
Vërtet shumë bukur, një kombinim i mrekullueshëm, tamam përshtatet edhe me stinën, me kohën. Po arritam thuaj për ty, meqense pak më herët e biseduam edhe çështjen e konkursit të parë, ku ti e ke marrë vesh nga një shoqe, konkursi i parë që është mbajtur në Tetov, më fol pak më tepër, si e kuptove, si mendove se është konkursi i duhur në të cilin ti duhet marrësh pjesë? I telefonove më njëherë mamit që të bëj kontakt me organizatorët e konkursit? Atë ditë kur ka ardhur producenti Albana që këshirin nga Shqipëria për të mbajtur një Miss dhe Mr. Children Tetovën 2017 në këtu dhe unë kam qenë në smur, kam qenë në shtëpis, kam qenë në shkollë dhe disa shoqe më kanë lajmëruar se ka ardhur një konkurs sepse ata kanë ditë që unë kam ëndër të modele. Dhe më njerët kanë informuar. Po, edhe unë ashtu e thira mamin edhe mami ka kontaktu me atë dhe ajo na ka pranu edhe ashtu vazhdo. Po, zonja Lumëtërie, si do e përshkruanit ju këtë moment parë? Si me njerë pas ju telefonoj Arita, që t'ju telefononi organizatorët? Po, atë dit isha në punë, kur producentja Albana Qakshiri nga Tirana kishte artë në Tetov për t'hap një konkurs bukurie. Ndësa vajzën e kishëm të smur me gripë në shpi, edhe më lajmëron në telefon, mami, po ban 2-3 herë që më thjertë në telefon, edhe dole nga zyra, t'i ja përgjigjen fmi, se nështë ta ka dhe probleme që i mund të në duhet pa tjetër t'i përgjigjem. Dole, thash, që ke? Tha, mami ka një producente, tha, po do hape një konkurs bukurie, po ishte në atë tensionin e nalë, që në asë nuk mund të fliste. Ka hape një konkurs bukurie, du të marrë pjesë. Dikë, okej, do të talaj më rejon të ashti. Edhe krasë fakti që ishte së mund, po vjen punat e modelisme. Ska probleme, të smeren masat. Thash, po, si do kontaktoj mami? E kam numërin e telefonit, ma ka dërgu një shoqen Viber. Okej, ma jep numërin i thash, ju lajmërova zonjës. Edhe më tha, s'ka problem, në orën 6, gjindesh të Palati Kulturës në Tetov, kur shkum, na pranoj shumë mirë, na priti shumë mirë, direkt në pamjën e parë që e pa u habit. Edhe kështu, pastaj u hap konkursi, mori pjesë, natën finale që u mbajt Mr. Children në Tetov 2017, fitoj Little Princess çmimin edhe çmimin për performancën më të mirë për në Hollywood. Po për çmime tjera, me qenë se konkursi i parë ka qenë në Shqipëri, apo nëse nuk ka pojnë? Jo, në Tetov ka qenë e para. Në Tetov, pas të keni vazhduar të në Shqipëri? Pas të keni shku direkt, se aty në Tetov u dhanë certifikatat për pjesë marës në Antalya, Turqis. Edhe kemi shku në Antalya të Turqis. Sa dit keni qëndruar atje, si kanë qenë, qëpar loj konkursi, ishte me karakter garuës këj konkursi? Po, kanë qenë shumë fëmi nga gjithë, edhe nga Kosova, nga Shqipëria, edhe nga Macedonia, ka pas fëmi, gjithë shqiptarë. Atje fëmi të morën pjesë, ishte një event shumë i përkryem, ku vajzat bën një performancë të valzimit modern, fitun qmim, edhe Ana mori qmimin e kostumit më të mirë popullor, sepse shkoj me... Qfar kostumi zgjodhe? Zgjodhëm kostumin e Johanes e Malsis të Tetovës. Dhe sigurisht kanë bitë mahnitur atë njerëzit. Ato ishin të përkryja dhe me gjithë men, po t'i shohësh janë të gjithë mlumë në arë dhe janë shumë të bukës, se janë gjitha karakteristika e tyra që është të punu me gjithë ndorë. Edhe ata mbetën ta mahnitur. Edhe një qmimin tjetër e mori për Best Smile. Që është busqeshja më e mirë? Busqeshja, ishte... Cile është sekreti busqeshjen të stënde, Ardiana? Me qeshme nga gjithë të mirë tjerë, busqeshja ju të... Ka ndo një sekret, po... Dësoj se... është i sinqerë, ndoshta. E meritova që më zdi, tjere të shofi ndryshe. Po. Vetën si e shof, normal të tjere duke është më ndryshe. Po. Po, mos nga plasë është pak më tepër për qështjene e konkursit, veshjes, kush ishte, e kujt ishte ideja që të zgjedhësh pikrisht atë veshje, atë kostum, me cilin u vlerësove? Jo, unë jam valtare në atë shoqëri, dhe vendosat që të zgjedh atë kostum, sepse ishte, kishte një veçanti që ishte punuara si të shta mami e gjitha në dorë, dhe më pëlqente edhe mua, dhe kur shkova atje producentja Albana Qakshiri, më dha çmimin dhe fitova çmimin për veshjet më të bukura. Kështu që ishte zgjidhja e duhur. Po, u pëlqeu nga. Po, Arita, për ty, ti e përmendje dhe mami që morë çmimin Best Performance, që do të thotë performanca më e mirë. Çfarë u përfshi në këtë? Ishte ecja, ishte mënyra e qëndrimit, gjitha këto u përfshin së bashku dhe ti u vlerësove si më e mira në performancë. Po. Dhe si u ndjeve, si ishin emocionet e tua, ishte hera e parë që po u thonit në Turqi? E vizituat për herë të parë Turqi? Po. Dhe?
dhe nuk e prisja të çmim se thosha është jashtë shtetit dhe nuk besoj se do ta marr atë çmim, po kur e mora isha shumë e lumtur. Po më thoni pak më tepër kur keni diskutuar me shoqet, me shokët e klasës, kur e keni treguar që keni një pasion për modelizmin, cilat kanë qenë komentet e para, si kanë thënë, do t'ja arrini, me qenë se të ne shumë shpesh din që t'na dekurajojnë, me thënë, a, ke shumë ëndra, nuk do t'i realizosh, është e vështirë t'i realizosh, si kanë prit? Ka shokë që edhe të dojnë edhe nuk të dojnë, po normal, ato që të dojnë t'a thonjë më të mirën. Tek unë shumica e shokëve besonin dhe më thonin që do të arrish, sepse kam pat ëndër që e vogël edhe e dinin gjithë. Edhe më thonin do arrish, po ka ata që nuk të dojnë të thonin ja, kjo ka shkuar, ka fituar, tash nuk do na flas, nuk. Është bërë mendje madhe, po. Po jo, unë jam e njëjtë, edhe në shtëpi, edhe në shkollë, edhe këtu. Thjesht është një pasion, një dashuri që e keni për modelizmin. Normal, gjithë secili ka ëndrat e veta. Kështu që vetëm se fusha juaj është pak ma kërkon më tepër vëmendje, prandaj njerëzit tek ne mendojnë se më njëherë do të bëheni mendje më dha, po nuk është e vërtetë, është thjesht një pasion. Po arrita për ty, si kanë reaguar shokët e klasës, shoqet, të cilat treguve se e kanë ditë gjitha që ke një dashuri të madhe për modën, për modelizmin. Disa më kanë zilipur dhe disa më përkrajnë, po desha të them që ato që më kanë zili më japin më shumë vullnet për punë. Vërtet. Ka pas edhe komente negative dhe komente pozitive për po. Meqense je klasa e 8, çfarë mendon të vazhdosh për shkollë të mesme, ke ndonjë plan, cilat janë dëshirat e tua për shkollën të lartë, shkollës mesme, apo ende nuk e vendosë, ende ke hapsirë edhe pak, a? Po. Okej. E përmendëm Ardiana që gati në përfundim të shkollës mesme të muzikës, më thua çfarë mendon më tej, çfarë të pëlqen të vazhdosh në fakultet, në studimet e tua? Mua më pëlqen të vazhdoj për piano, edhe për solo këndim, por kisha dëshirë të shkoj në Istanbul ta vazhdoj, shkollën e lartë. Për të shënë, po të kesh mundësi të zgjedhësh mes modelizmit, mes këndimit, mes pianos, cilën do të zgjedhësh? Me qenë se janë të treja që të bëjë një artiste të kompletuar, por ti të kishe një mundësi të zgjedhë njërën nga këto, cilën do të zgjedhësh? Unë drajme me madhe normal ka qenë stiliste, po ta shkollën e bëjë për muzik, në rrath të parë do zgjedhja muzikën, pastaj për modele, pastaj vazhdim. Zonja Lumturia, pak merret e biseduam edhe planet ardhshme të cilat i kanë vajzat, më thuaj, cilat janë garat apo konkurset e ardhshme dhe cilat do të marrin pjesë, ka diçka tjetër, ndonjë projekt ardhshëm? Po, me datën 28 të këtij muaji, të jena të ftuar në javën e modës në Milano. Atje nuk është garë, po është vetëm një pjesë marrje që bëjmë një reklam të veshjeve të firmave të njohura të huaja, edhe atje do pa isen fëmijët me certifikatat, prapë me thirje në përvende tjera, të jashme në Indi, në New York, edhe në Milano prapë, edhe në Antalya. Do të bëhen aty fotografi, do keni mundësit që të fotografojni, të bëni, do me thënë, rolin e modeles atje? Po, do pra që do marim pjesë, edhe do shpërblirën me kontrata. Po pak më herët e biseduam edhe çështjen e Aritës, e cila ka qenë ftuar që të jetë pjesë e disa fotografive edhe në Londër. A mund të flasësh pak më tepër për këtë gjë? Po, Arita, nga se fitoi Best Performance, ishte pjesëmarrëse e revistës ndërkombëtare të Amerikës. Po, unë besoj që edhe regjia tani nga kamera që është përmballë meje mund ta fokusoj, janë fotografi të mrekullueshme, është Arita, të cilën ne e kemi në studio, ka qenë pjesë e kësaj reviste. VIP që quhet, një revistë VIP Kids, është revista në të cilën fotografohen fëmijët me stil si Arita. Vërtet një fotografi e mrekullueshme. Si ishte për ty që të pozoje në këto fotografi? Veshja e kujt ishte përzgjedhja për këtë fustan shumë bukur? Veshja ka qenë posaçërisht e çepme, direkt nga rroba çepsja, nga Shqipëria e kemi rroba çepsën. Posaçërisht për në Antalya. Me atë fustan ka konkuruar atë ditë dhe me atë fustan ka bë foto për në revistën VIP Kids. Lumë të Arita, vërtet një sukses i madhe, një moshë kaq të re, po për kurora tjera, për këto çmime, do më thënë janë best smile, best performance, best national costume, janë të gjitha këto të ka raste që janë shpërblim me çmimet vetëm me certifikata, ka raste që kanë marrë edhe vetëm fashot me kurorat. Këtu i kanë gjitha diploma që kanë me të cilat janë vlerësuar. Yes. Ku e dinë se në qëfar vende që kanë marë pjesë, i dinë se cila vetë se unë është edhe mund t'i harroj. Po këto janë të Aritës. Po këto janë shëqruesja e dytë. Ajo është e anës. Dëshin në korikë.
Çfarë lloj konkursi ka qenë ai? Ka qenë grup mishë të qindrën dursi. Me qenë se Arita ka garuar të grup moshat e vogla, ndërkat që Ardiana të grup moshat pak më të dha, po jo? Edhe kjo garë ka qenë për... Po, edhe fitova që në shëqyresja e ditë misit. Kurse best fotomodele kam marrë në Ohër. Kur është mbajtur? Është mbajtur në... 2018, është mbajtur në Qeshorë. Po. Në regullë. Po ju si nën, do më thënë, si e shihni këtë pasion të vajzave, nga kush e kanë trashëguar, se po duket që edhe ju kujdeseni shumë mirë për vetën, në mendoj se kjo është një gjë e trashëguar edhe nga familja, nga nëna, me atë qëta po shohun, a mendoni se kjo është edhe shia për modën është edhe trashëguar, mendoj? Ndoshta, ndoshta. Po së di, fmitë, si tojnë, aty ku me këtë, ku rriten, me qëfar ambienti rriten, edhe fmitë do ecin atë rrugë. Po edhe shohin, edhe dalin, edhe të shihin në këtë shekull, në këtë kohë që jemi, vetëm nga ecja larkë që uftojmë shumë, mund të mësojnë diçka, jo të që ti mësojnë vetëm ne prindrit në shpi. Po përqmim pak mërë që përmendët që kanë fituar për të uthuar drejt Hollywoodit, ju e biseduem edhe pak mërë që nuk keni pasur mundësin që të uthtoni atje, me ndoshtë dhe të kishte që një eksperiencë mrekullueshme, po pse jo në të ardhme, me ndoshtë të të keni sërish ndë një shansë? Po, vajza që mori qmimin për në Hollywood, ne direkt u gëzum pa mas, sepse ishte një hap, një rrugë e apur edhe për fëmijën, edhe direkt kontaktu me ambasadën, të nëzirim vizat, që qëkojmë të japim për krajnë fëmisë. Në mirë po, ambasada nuk në pranoj se vajnë burin fakt e nëzori vizën, kurse për mu nuk e nëzorën nga se do ikim prindrit edhe do marim fëmin me vete edhe nuk do këthehen ma. Kjo është problematika që ju penalizoj. Ndërsa vajzën, andeje kërkonin vetëm fëmin, jo prindrit. Prandaj, nuk realizuar kjo uthtim. Edhe fëmija dhe ne në shpi. Po, për në Milano jeni të pajtimi që në të uthtoni? Ja, për në Milano jena të gatshëm që do shkojmë e datën 28. Dhe do t'ju pëtojmë sërisht pasit këteni nga Milano, të ta të regoni për shtypje të uaj. Pa tjetë. Po me që e përmendi Ardiana që i pëlqen në të ardhme të jetë një stiliste, më thuaj, cilën ndoshta nga modelet apo këngëtare shqiptare i pëlqen, i ndjek hapat e saj dhe ndoshta në një të ardhme do kishe pasur dëshirë që t'ja stiloje veshjet apo kështu me ratë. Modelet shqiptare më të mira më duke në Arbenita Ismeli edhe Adrola Dushi. Janë favoritetet tua. Po, që më pëlqejnë më shumë. Dhe pse ndoshta në të ardhme do kishë mundësi dhe të bashkëpunosh. Po, sigurisht ka dhe të huaja që janë. Po të huaja cilat i pëlqejnë më tepër? Gigi Hadi që është, Kendall Jenner, ka plot për tash për momentin këta. Po, këto janë ato që të frëmëzojnë më tepër. Po, për Aritën, kush janë favoritet? Keni shije në një si motra, apo dalonin shije? I ke favorit, edhe ti. Ok, në regull. Unë vajzë e dëshëroj shumë suksese, ishte një knaci që ndam këto minuta, biseduam, nga treguat për qmimet e shumë, ta shpresoj që qmimet tuaja të mos ndalen, të na vini sërisht nga Milano me përshtypje të mira, të realizoni ëndrat që i keni, të ndiqni ëndrat, e keni një mama shumë bështetëse, kështu që unë mendoj se jeni me fatë, vërtet. Edhe juve zonja lumëturie, ju falenderoj shumë që ndatë kohë, që erdhët nga Tetova, dhe shpresoj se do të takojmë shumë shpejt në suksese të ardhme të vajzave. Falenderit edhe një herë shumë. Atër miqdashur, realizuam një bisedë shumë të këndshme me tëftuarat e sontme, ndërsa tani kalojmë për të ndjekur pak minuta marketing dhe rikthehemi për t'ju prezentuar pjesën e dytë të emisionit Pastel, që ndroni me ne.